Po e kërkoj nga regjia me nalshu kongën që e kanë kërku për Mimoza Kusarin. Ta ndigjojmë! Qyrsen kohe në rinis, për ti dalë për bon servis, gjo dhe armen më të fortën, gjo dhe shkolle në mjekësis. Qyrsen kohe në rinis, për ti dalë për bon servis, gjo dhe armen më të fortën, gjo dhe shkolle në mjekësis. Vendin ton për ata qoj, me aleancen do të fitojnë, ne në gjakove kem kryetarin, do vazhdoj me doktor Palim. Vendin ton për ata qoj, me aleancen do të fitojnë, ne në gjakove kem kryetarin, do vazhdoj me doktor Palim. Edhe Paleka i ka pos me qenë sonë dhe këtu me ne, po s'ka mujt me ardhë, e përshëndesim Paleka i me këtë kongë, i cili për ne ka qenë fitusin derit pa marë parasysh që shkan qenë të dëtate. Tash, zonja Kusari, topi i partë shojmë që shpo i gjunë kungjat përveç që shpo udheqë pushat. Të shojmë.